Një nga zonat më të banuara në spital, jemi ndalur përsëri me kamerën e televizionit ton pas ankesave të ngritur nga vetë banorët. Problemet në infrastrukturë në këtë zonë janë të shumta, duke nisur nga rruga e cila është bërë pakalueshme me gropa dhe tërësisht e amortizuar. Si mos të mjaftonte vetëm kjo, banorët ju duhet të jetojnë mes rrezikut që sjell kanali. Ata thonë se ky kanali rrezikon shëndetin e tyre. Madje është një nga shkaqet kryesore të problemeve shëndetësore që ata kanë. Sipas tyre, ka mbi 20 vite që për këta banor nuk kujtohet askush, duke i lënë në këtë gjendje. Po ne kemi 22 vjet që ashtu po rrim këtu. Invalid jemi. Nga Mushkonja, nga Plera, nga të gjitha këto. Si ka mundësi që të mos jetë berë deri tani? Në çdo periudhë. Ndoshta edhe nga ajo jemi edhe ngrykem këto. Banorët shprehen se prej vitesh kanë bërë ankesa, por për këtë problematik nuk është marrë asnjë mas. Të bëhet kërkesa mjaft, nuk e di më. E njëjta panoramë paraqitet pothuajse në çdo zonë periferike të qytetit ku banorët ju duhet të përballen me probleme të mëdha infrastrukturore.